Përshëndetje shikues të nderuar, kemi nisur transmetimin e emisionit Diagnozë, një emision i cili do të vitet ju çdo të shtunë në ekranin e Ora News nga ora 17 deri në orën 18. Do të jetë një emision i cili ka në fokus mjekësinë. Do të kemi në çdo cikël të këtij emisioni mjek të ftuar në studio për të trajtuar një problem shëndetësor e sigurisht do të kemi edhe rubrika të posaçme për të folur gjatë këtij emisioni. Unë kam nderin që në këtë emision të parë të kem të ftuar në studio doktor profesor Arjan Harxhi, shefi departamentit të sëmundjeve infektive në Fakultetin e Mjekësisë, gjithashtu doktor në Spitalin Infektiv në QSUT, kryetari i shoqatës infektivologjisë. Doktor, faleminderit që jeni sot në studio. Faleminderit për ftesën. Ne sot do të flasim për HIV dhe AIDS. Në fakt, dita botërore e sensibilizimit kundër HIV dhe AIDS organizohet çdo vit me 1 dhjetor për të rritur ndërgjegjësimin në lidhje me HIV dhe AIDS për të demonstruar solidaritetin ndërkombëtar në përballimin e kësaj pandemie. Ne do të kemi një material të përgatitur fillimisht përpara se të vazhdojmë bisedën në studio me mjekun. Dita botërore e sensibilizimit kundër HIV dhe AIDS organizohet çdo vit me 1 dhjetor për të rritur ndërgjegjësimin në lidhje me HIV dhe AIDS. Në kuadër të kësaj dite ne kemi zgjedhur të flasim sot në Diagnozë për HIV dhe AIDS, për të përcjellë informacion lidhur me situatën e kësaj pandemie dhe për të inkurajuar parandalimin, trajtimin dhe kujdesin për HIV dhe AIDS. HIV vazhdon të mbetet një problem i madh i shëndetit publik në nivel global duke marrë më shumë se 35 milion jetë njerëzish deri tani. Në vitin 2016, në nivel global, 1 milion njerëz vdiqën nga shkaqet e lidhura me HIV, kjo sipas Institutit të Shëndetit Publik. Në fund të vitit 2016, globalisht pati përafërsisht 36.7 milion njerëz që jetonin me HIV, ku 1.8 milion prej tyre u infektuan vetëm në vitin 2016. 54% e të rriturve dhe 43% e fëmijëve që jetojnë aktualisht me HIV marrin terapinë gjithëpërfshirëse antiretrovirale. Afrika subsahariane është rajoni më i prekur me 25.6 milion persona me HIV. Për infeksionin HIV nuk ka shërim. Megjithatë, medikamentet efektive antiretrovirale ndihmojnë për të kontrolluar virusin dhe për të parandaluar transmetimin. Testimi për HIV duhet të jetë vullnetar, ndërsa testimi i detyrueshëm nuk është i pranueshëm sepse dëmton praktikat e mira të shëndetit publik dhe i shkel të drejtat e njerëzit. Derisa të gjendet një mjekim ose vaksinë kundër AIDS, strategjitë kryesore për parandalimin dhe mbajtjen nën kontroll janë informimi, këshillimi dhe edukimi, të cilat që të gjitha nënkuptojnë ndryshime të mëdha në sjelljen e tyre seksuale dhe në praktikën e injektimit të barnave. Jemi rikthyer sërish në studio për të vijuar bisedën tonë pas materialit të përgatitur dhe menjëherë do doja t'ju bëja pyetjen e parë, doktor, për të ditur se si paraqitet situata në Shqipëri në raport me vendet e tjera, pra si është paraqitja në vendin tonë në lidhje me sëmundjen HIV dhe AIDS. Rajoni ynë i Europës juglindore apo i Ballkanit karakterizohet si një rajon nga OBSH-ja me shifra të ulta të infeksionit HIV-AIDS, një epidemi që ka nisur pak më vonë se sa vendet e tjera, dhe natyrisht me jo ato karakteristika të cilat janë vënë re në vende apo kontinente ku AIDS-i, HIV-AIDS është konsideruar një murtaj, siç mund të jenë Afrika, Azia juglindore apo edhe vende caktuara në Amerikë dhe në Europë. Megjithatë, vitet e fundit, vijet e re që ka një trend në rritje të numrit të rasteve të raportuara me infeksion HIV në vendet e rajonit dhe nuk bën përjashtim edhe Shqipëria në këtë lloj trendi, një trend me numër rastesh të reja nga viti në vit në rritje. Megjithatë, fatmirësisht mund të themi që ky vit
ka një tendencë ulje, pra rastet e raportuara të diagnostikuara kanë një rënje të dukshme, ndoshta ja vlen që pastaj ne si specialist, si ekspert të shohim që kush është arsyeja, a është diçka e rastishme apo ka një domethënie mbrapa, por që mjafton të krahasojmë dy shifra që për vitin 2016 u raportuan 126 raste të reja. Këtë vit, paktën për 11 muaj, pra janar-nëntor, Instituti Shëndet Publik raporton 81 raste të reja. Pra është një shifër? Një shifër në ulje. Një shifër në ulje, me një numër kumulativ, pra të përgjithshëm të rasteve të diagnostikuara dhe të raportuara në Shqipëri, që shkon 1080 raste. Po ta krahasojmë Shqipërinë ndoshta me rajonin, duke pas parasysh dhe numrin e popullatës edhe veçoritë të tjera demografike, duket sikur Shqipëria është pak më keq në kuptimin e numrit të rasteve krahasuar për shembull me Maqedoninë, me Malinezinë, me Bosnjë-Hercegovinën, pse jo dhe me Kroacinë, pra tregues i një problematike që ka të bëjë me këtë lloj infeksioni në Shqipëri, por të shpresojmë që, siç thash, kjo shifër që ne kemi si vjet mund të tregojë një trend, të paktën nëse bëhet fjalë për trend në ulje të numrit të rasteve të reja. Mund të themi sensibilizimi, marrja e informacioneve për të mbrojtur janë një rol në këtë pjesë? Është e vështirë thuar sepse numri është numri i rasteve të diagnostikuara, pra të raportuara, dhe që ta analizojmë këtë shifër duhet të dimë edhe sa është numri i testimeve, pra për të gjykuar që janë testuar shumë dhe ka dalë ky numër, apo janë testuar më pak dhe ka dalë ky numër. Pra duhet të shohim më thellë për sa i përket shifrave. Shqipëria karakterizohet nga një numër i ulët i testimeve, që flet si për një sensibilitet dhe ndërgjegjësim dhe edukim shëndetësor jo të kënaqshëm të popullatës, të njerëzve, ndoshta edhe problematika që lidhen me një akses jo të mirë, pra me një infrastrukturë diagnostike jo të mirë për sa i përket këtij infeksioni. Dhe një tregues tjetër do të thoja unë që shifet nga këto shifra është që shumica e rasteve janë raste të diagnostikuara në spital, pra në stat smundje. Gjë që tregon që numri i rasteve mund të jetë më i lartë, duke pas parasysh që për vite të tëra ky infeksion është i fshehtë, pra një person e merr vesh vetëm duke u testuar. Nëse diagnostikohesh kur ke shenja, pra kur ke ankesa, tregon që je në një stat të avancuar. Kështu që të gjitha këto parametra duhen vlerësuar për të gjykuar që bëhet fjalë për një shifër, një trend që tregon që, siç thatë ju, mund të jetë një tregues i një vërtet një ulje të qarkullimit të virusit si pasojë e një sensibiliteti apo një ndërgjegjësimi apo sjelljesh më pak të rrezikshme të popullatës, apo është një shifër e rastësishme si pasojë e një numri më të ulët testimesh. Do të flasim tani më detajisht. Çfarë është HIV? Atëherë, HIV është një virus i cili ka disa veçori që e bën atë të veçantë, në kuptimin që është një infeksion që dëmton imunitetin e organizmit, pra përballë këtë organizëm të infektuar, këtë person të infektuar, me mundësinë e shfaqjes të shumë smundjeve, infeksioneve të tjera, të cilat nuk do ishin të dëmshme në një organizëm apo subjekt normal. Nga ana tjetër, është një virus që është e pamundur që organizmi të çlirohet në mënyrë të spontane, pra në mënyrë të për ecurit natyrshme, dhe ka dhe një veçori tjetër që është një virus që ka disa rrugë transmetimi. Dhe ajo që e bën të veçantë këtë infeksion është
rruga seksuale. Pra, HIV-i është një infekcion seksualisht i transmetueshëm. Duke qenë që është një smundje që ka të bëjë me seksin, që është diçka shumë e rëndësishme për sa i përket njeriu dhe shoqërisë, e bën këtë infekcion të veçantë. Dua të bëj diferencën mes HIV dhe AIDS, sepse nuk janë sinonime. Natyrisht. Konkretisht? Ne i përdorim si tokfjalësh, HIV-AIDS, mund të jetë dhe gabim, pra termi sakt është infeksioni nga virusi HIV, pra një infekcion HIV, i cili në një stad të avancuar të tij, për shkak të atij dëmtimi të rënd të imunitetit, që folja pak më parë, bën të mundur që organizmi të shfaqi shumë infeksione dhe smundje, dhe ky është AIDS-i. Pra është një sindrom, është një kompleks shenjash dhe smundjesh dhe infeksionesh, të cilat shfaqen vetëm në stadin e fundit të infeksionit HIV. Pra, ne shpesh jemi të kujdesshëm me terminologjinë, sepse termi AIDS bart me vetvete konotacion të rënd, pra ti je me AIDS, ti je me SID. Kur ndërkohë, ky person mund të jetë me infeksion HIV pa asnjë lloj shenje, pra nuk ka AIDS, nuk ka SID. Tendencat sot, qoftë në mjekësinë botërore dhe në Shqipëri, janë që ky infeksion të diagnostikohet herët, të trajtohet herët, që të mos shkojmë në stadin e fundit të tij, që është stadi AIDS. Doktor, do doja në fakt të ndalesha tek shenjat e HIV dhe AIDS. Si mund ta kuptoj pacienti që është i infektuar? Përgjithsisht këtë pyetje ma bëjnë shpesh pacientët dhe unë refuzoj t'i jap sqarime në thonjza kësaj pyetje. Sot ekzistojnë shumë mjete, ekzistojnë rrjetet sociale, pra mjafton që të navigosh në Google edhe mundet që të shohësh shumë informacion që kanë bëjnë dhe me shenjat dhe simptomat. Por ndonjëherë edhe këto informacione mund të mos jenë të sakta, varet nga burimet. Problematika është që duhet që njerëzit t'i dinë shenjat dhe simptomat, po në radhë parë duhet dinë kush janë rrugët e transmetimit dhe kush janë sjelljet e rrezikshme, sepse nëse ecuria natyrore e një infeksioni HIV mund të shkojë deri në 10 vjet, në pjesën më të madhe të kësaj ecurie, të këtij dekursi, personi nuk ka asnjë shenjë edhe simptom. Megjithatë, në disa problematika që mund të lidhen me këtë, po që nuk janë specifike, po që lidhen me infeksionin HIV, mund të shfaqen temperatura të pa shpjegueshme, mund të shfaqen shenja të ndryshme në lëkurë, pra një person që nuk ka pasur probleme me lëkurën e tij fillon dhe shfaq problematika të tipit të alergjive, të infeksioneve mykotike, myku në gojë, myku në vaginë, problematika që lidhen me gjëndra të ndryshme në trup, diare, rënje në peshë. Ka një gamë të gjërë, pastaj secili infeksion që prek këtë smur, pra që është tregues i stadit AIDS, ka shenjat e veta. Ne si specialist, ndoshta mund të jemi në gjendje që edhe fal këtyre shenjave të kuptojmë që kemi të bëjmë me një infeksion HIV, por diagnoza vjet vetëm përmes bërjes së testit, analizës së gjakut, i cili është një test i veçantë. Vinë pacientë thonë, po unë doktori kam bërë analizat e gjakut. Analizat e gjakut janë analiza të përgjithshme, mund të përmendim për shembull testet që bën popullata për sa i përket check-upit për shembull, por nuk e përfshin infeksionin HIV. Atëherë cilat janë këto teste specifike? Testi specifik është testi HIV, quajmë ne. Testi HIV. Janë disa teste që i përdor specialisti për të vlerësuar që bëhet fjalë për një infeksion të vërtet, sepse çdo analizë mund të ketë edhe, si thua, problematika që lidhen me sa e ka pozitivitetin, sa mund të jetë testi pozitiv ose negativ. Pra, me testi ne mund të diagnostikohemi edhe herët? Patjetër. Pra, testi HIV bëhet i tillë i dukshëm, pra i pranishëm, bëhet pozitiv, themi ne, teorikisht 2 muaj mbas infektimit. Pra, nëse
një person është ekspozuar ndaj i virusit dhe është infektuar, nëse e bën testin mbas një dite ose 2 ditës, që ndodh me pacientët që vinë dhe thonë, doktor, kam pasur një marrëdhënie seksuale të pambrojtur, apo mu qa prezervativi gjatë seksit dhe kam frikë se mos janë infektuar, nuk presim do një rezultat. Eksakt, por duhet kaloj një periudhë që mund shkoj deri në maksimumi 2 muaj. Sot me testet e reja kjo periudhë dritare është shkurtuar, por që është e nevojshme kjo periudhë sepse neve identifikojmë me anë të këtyre analizave antitrupat që formon trupin ndaj këtij infeksioni. Po cilat janë ato sjellje ose situata të caktuara që i bëjnë më të ekspozuar pacientët ndaj HIV dhe AIDS? Pra, ky infeksion ka si veçori që transmetohet me disa rrugë. Pra, transmetohet përmes gjakut, kur themi përmes gjakut, për shembull nëpërmjet një transfuzioni gjaku apo të një plazme, kur ky gjak nuk është testuar më përpara, personi dhurues nuk është skrinuar, mund të transmetohet përmes shiringave dhe mjeteve të tjera të cilat janë të kontaminuara me gjak apo me lëngje biologjike. Në këtë grup, për shembull, veçojmë personat të cilët përdorin drogë intravenoze, pra injektojnë drogë në trupin e tyre përmes shiringave, dhe tek ky grup popullate vërehet fenomeni i sharing apo i përdorimit, i ndarjes, përdorimit të një shiringe në një grup caktuar dhe kjo procedurë, pra e kësaj ndarje apo e përdorimit të një shiringe mund të bëjë infektimin. Është një infeksion seksualisht i transmetueshëm, pra transmetohet përmes marrëdhënieve seksuale të pambrojtura, nëse personi tjetër është i infektuar, marrëdhënie seksuale qoftë vaginale, qoftë anale, qoftë orale, dhe transmetohet përmes rrugës vertikale nga nëna tek fëmija. Pra një nënë e infektuar mundet të infektoj fëmijën. Pra është një virus që ka një gamë të gjerë rrugësh transmetimi. Flitet që më shumë meshkujt preken nga kjo sëmundje. Preken më shumë, jo se ka në një veçori apo ndjeshmëri më të madhe, preken ata meshkuj të cilët kryen marrëdhënie seksuale me meshkuj. Pra nga sjellja jetësore e tyre. Eksakt, sepse ky grup popullate, pra ne i quajmë MSM, pra meshkuj që bëjnë seks me meshkuj, apo homoseksual, po termi i cili nuk ka konotacion, pra është, si thua, në thonjza politikisht korrekt, është termi MSM, pra meshkuj që kryen seks me meshkuj. Kjo grup popullate ka si veçori që kryen marrëdhënie me shumë persona, me persona kazual, në grup dhe të pambrojtura, dhe i përball ato më shumë ndaj virusit, jo se ka ndonjë ndjeshmëri më të madhe, por që është një grup popullate dhe trendi është që edhe në Shqipëri ka një rritje të numrit të rasteve të raportuara që i përkasin kësaj kategorie, pra kategorisë meshkujve që bëjnë seks me meshkujt. Shqipëria karakterizohet nga një epidemi që mbi 90% të rasteve janë të transmetuara seksualisht. Si mund të parandalohet HIV? HIV parandalohet duke ditur rrugët e transmetimit. Pra, nëse ti nuk injekton droga, nëse ti kur shkon bën një piercing apo një tatuazh, ke siguri që personi që po aplikoni ka sterilizuar. Nëse ti ke garanci nga doktori dhe spitali dhe shteti që gjakun që po të transfuzionon e ka kontrolluar dhe nuk është infektuar, nëse ti kryen marrëdhënie seksuale të mbrojtura duke përdorur prezervativin, nëse nuk ke partner kazual që nuk e di statusin e ti, dhe pra në këtë kontekst je i sigurt, dhe nëse nëna që do lindi, një grua shtatzën, testohet paraprakisht për sa i përket infeksionit HIV. Pra, strategjia mbështetet mbi rrugët e transmetimit. Strategjia e parandalimit seksual ka në bazë
një përqasje treshe që quhet ABC, që është abstinenca, pra ti mund të abstinosh, mos kryesh marrëdhënie seksuale, ne e ofrojmë të strategji për atë grup populate si që janë adoleshentët dhe të rinj në pubertet, të cilët duhet ta shtyjnë moshën e debutimit të tyre seksual në një moshë madhore kur të jenë të pjekur, është bëje që është besnikëria, pra nëse ti je besnik, je monogam, ke një lidhje të solide dhe ke besim tek partneri, dhe C që është kondomi për ato persona të cilët nuk mund të jenë as në abstinencë, as besnik, që preferojnë të kenë dhe partner kazual, të cilët duhet përdorin kondomin. Pra janë të mbrojtur. Cila është terapia që mban në kontroll AIDS? Këto ditë që është pra për shkak edhe të një dhjetorit, ka shumë informacion edhe në burimet mjekësore, por edhe në mediat sociale, përsa i përket të dhënave të fundit të shkencës. Një person infektuar mund të ketë jetë gjatësi të ngjashme një person jo të infektuar. Prandaj, rekomandimet e të gjithë organizatave që janë qoftë organizata botërore apo agjensive të tjera ndërkombëtare dhe në Shqipëri është që filozofia është që nëse e ndjen që je i ekspozuar, duhet patjetër të testohesh, sepse nëse testohesh, mjekësia është në gjendje që fal mjekimit të bëjë të mundur që ti të kesh një jetë normale. Doktor, ju falenderoj shumë për të gjitha këshillat, për bisedën me vlerë që përcollët në ekranin e Ora News për HIV dhe AIDS. Ishte kënaqësi që ju kishe në studio. Vijoj me publicitet dhe do rikthehemi sërish në studio me rubrika të tjera. Specialistja e Institutit të Shëndetit Publik, Rosela Gjylbegu, njëkohësisht pedagoge në Fakultetin e Shkencave Sociale, tregon për emisionin Diagnozë në Ora News se sa persona jetojnë në vendin ton me HIV dhe AIDS dhe numrin e fëmijëve të lindur me këtë sëmundje. Rosela Gjylbegu, e specializuar në Amerikë, tregon për risit që janë arritur për HIV dhe AIDS. Sa persona jetojnë në vendin ton me HIV dhe AIDS? Numri personave që jetojnë me HIV është 1090 persona në total, që është numri personave të raportuar. Mendohet që numri nga projeksionet e bëra, mendohet që numri është shumë i madh. Numri personave në vitin 2017 të diagnostikuar me HIV dhe të raportuar me HIV është 81. Prej tyre 57 janë meshkuj dhe 24 janë femra dhe një rast është fëmijë. Sa fëmijë janë raportuar që kanë lindur me këtë sëmundje? Një ndër rrugët e transmetimit është transmetimi vertikal. Dhe ne, numri i rasteve të fëmijëve të prekur nga HIV-AIDS është 41 fëmijë që jetojnë me HIV. Ku po trajtohen këta pacientë të prekur nga HIV dhe AIDS? Ne kemi të rriturit trajtohen pranë spitalit infektiv, klinikës ambulatore, fëmijët trajtohen pranë pediatrisë. Praktikat më të mira, ne duhet ta ndajmë në dy pjesë. E para është për persona të cilët kanë sjellje të rrezikshme, por që nuk janë të prekur nga HIV-i. Dhe praktika më e mirë është që këta persona vazhdojnë të ruajnë statusin e tyre HIV negativ, promovimi i sjelljeve të shëndetshme shëndetësore, siç është përdorimi i prezervativit, përdorimi i një shiringe të përdoruesit e drogave intravenoze. Në rastin e dytë ne kemi persona të cilët janë të prekur nga HIV-i. Dhe HIV-i sot është një sëmundje kronike. Një person i cili është në terapi me antiretroviral, që ka një aderencë shumë të mirë me terapi, mund të jetojë një jetë normale si gjithë të tjerë. Atëherë, duke pasur një trajtim dhe një aderencë mirë në terapi, ky ka një ngarkesë virale shumë të ulët. Ngarkesa virale e ulët e bën që ky person mos jetë infektues për të tjerët. Dhe kjo është një ndër praktikat më të mira. Fillimi i hershëm i terapisë, mbajtja në terapi, vazhdueshmëria në terapi, jo vetëm thjesht fillimi i terapisë, por mbajtja në mënyrë të rregullt e terapisë për personat me HIV është e vetmja masë parandaluese. Cili është mesazhi sensibilizues që do të përcjellni për shikuesit e Ora News? Mesazhi im lidhet shumë ngushtë me kontekstin që ne kemi. Ne kemi një diagnostikim të vonë të pacientëve me HIV. Ne kemi një numër shumë të ulët të testimit për HIV dhe ne kemi një stigmë shumë të lartë sociale.
që të përqasesh dhe t'i bësh gjitha bashkë këto, është tepër e vështirë. E rëndësishme është që ne themi testohu. Testimi i çon njerëzit për një diagnostikim të hershëm dhe uljen e stigmës. Personat që jetojnë me HIV janë persona komplet normal. Secili mund t'ulet në karrigen e një personi që jeton me HIV. HIV-i nuk ka fytyrën e përmendim shumë shpesh, nuk ka stresëzim social dhe ekonomik. HIV-i është një sëmundje e cila lidhet, nuk ka një grup shoqëror që është më i predispozuar ndaj HIV-it. HIV-i lidhet me sjelljet e rrezikueshme që njerëzit kryejnë gjatë jetës së tyre. Nëse njerëzit ndërgjegjësohen, marrin informacionin e duhur dhe janë koshient për sjelljet e tyre të rrezikueshme, HIV-i është një sëmundje e menaxhueshme, një sëmundje kronike që mund të jetosh shumë gjatë dhe të kesh një cilësi të mirë jete. Ka risi për këtë sëmundje? Një ndër risit, ju përmendet një gjë që për mua është shumë e rëndësishme, sepse ne kur trajtojmë HIV-in, zakonisht në ditën e 1 dhjetorit ne përmendim vetëm shifra, ne përmendim vetëm problematikat që ka të HIV-it. Është shumë e rëndësishme për t'u theksuar që janë bërë hapa shumë të mëdha për sa i përket HIV-AIDS-it. Kthimi nga një sëmundje që ka qenë dikur baraz me vdekje, sot është një sëmundje kronike, është një hap shumë i madh. Terapia me antiretroviral, ku 20 milion persona janë në terapi në mbar botën me antiretroviral, është një risi shumë e madhe. Një risi tjetër shumë e madhe është testimi i rekomanduar i gruas shtatzan. Po themi në 10 gra të cilat janë shtatzan, 8 prej tyre testohen sot në botë. E njëjta gjë po synohet nga programi kombëtar i HIV-AIDS, të kthehet testimi i gruas shtatzan në një testim rutinë. Kemi akoma shumë për të bërë për personat që jetojnë me HIV, sepse kudo në botë ne ka ndryshuar pak statistika. Ç'do të thënë kjo? Ne kemi raste të reja me HIV, por rastet e reja me HIV nuk janë më aq të mëdha sa kanë qenë dikur. Por ne kemi një grup personash i cili sa vjen e rritet i personave që jetojnë me HIV. Çfarë mund të bëjmë ne për grupin e personave që jetojnë me HIV, për ta bërë jetën e tyre më të mirë, për ta bërë cilësinë e jetës. Sot nuk është thjesht të jetosh me HIV dhe të jetosh gjatë, por për të përmirësuar cilësinë e jetës së personave që jetojnë me HIV. Dhe një ndër komponentët shumë të rëndësishëm është shëndeti mendor i personave që jetojnë me HIV. Faleminderit. Jemi rikthyer në studio dhe do të kemi një rubrik në fakt shumë interesante, e cila do të jetë pjesë e këtij emisioni në çdo cikël. Do të jetë rubrika Impact Shëndet, një rubrik që do të ketë të ftuar në studio njerëz të cilët kanë impakt në publik dhe do të përcjellin mesazhe të rëndësishme, ndoshta edhe eksperienca të shkurtra të tyre në lidhje me shëndetin. Nuk do dalim jashtë kornizave të këtij emisioni, gjithmonë në fokus do të jetë mjekësia. Unë sot kam kënaqësinë që kam të ftuar në studio këngëtaren Rosela Gjylbegu. Rosela, faleminderit që pranuat ftesën dhe jeni e pranishme në emisionin Diagnozë. Mirë se u gjej edhe sukses edhe ju në punën tuaj. Faleminderit. Do të flasim sot për shëndetësi. Në fakt, kjo është një intervistë krejtësisht ndryshe nga të tjerat. E vërtet. Unë kam dëshirë të bëj pyetjen e parë, ç'mendim keni për mjekët shqiptar? Fatkeqësisht më është dashur të përbalem shpesh me problemet e shëndetit të prindërve të mi, kështu që kam qenë kontakt vazhdueshëm me mjek të ndryshëm. Kam pasur fatin dhe kam fatin që unë kam shumë të afërm të mi mjek, shumë të mirë. Ndoshta janë ato për cilët realisht ka akoma shpresë në këtë vend që ka mjek të mirë dhe që bëjnë punën e tyre me profesionalizëm. Por jo vetëm, ka edhe njerëz të tjerë të cilët thjesht i kam njohur rastësisht, ku njeriu ka nevojë dhe i drejtohet dikujt. Dhe ka ndodhur që më janë përgjigjur gjithmonë me shumë dashamirësi, me shumë profesionalizëm dhe me shumë njerëzillik, gjë që fatkeqësisht në realitetin tonë jo vetëm mjekësi, por në shumë fusha mungon. Kështu që unë personalisht kam shumë respekt dhe kam pas fatin të më gjinden pranë mjek me vërtet të veçantë, nga ana njerëzore, patjetër të jashtëzakonshëm në fushat e tyre. Dua të më ndani ndonjë eksperiencë tuaj personale, nëse ju ka rastisur në ndonjë moment të caktuar kur duhet të shfaqeshit në skenë dhe
është luhatur shëndeti juaj, si ja keni dalë në ato momente. Ne jemi të ekspozuar në çdo moment të kemi probleme shëndetësore, qoftë të vogla apo të mëdha, kështu që nuk përjashtohen artistët sepse krijohet ideja, ju shikojnë gjithmonë në formë dhe krijohet ideja, këto janë okay, por mund të ndajmë ndonjë eksperiencë bashku? Shiko, unë personalisht nuk më ka ndodhur të kem në një moment vështirësie, problem shëndetësor, maksimum të kënë qenë në një ngjirrje zëri që ndodhë zakonisht të vjen edhe pak e motive nga që festivalet apo koncertet apo evenimentet përgjithsisht dhe kryesisht janë periudha si që është kjo tani në dhjetor, festivalet, më kupton që detyrimisht t'i ruesh, po që je më ekspozuar dhe më predispozuar të marrësh dhe ndonjë rruf, ndonjë grip, sepse është sezoni. Personalisht nuk jam gjendur ndonjëherë realisht në një gjendje shëndetësore të keqe që më është dashur të dalë. Emocionale, po. Probleme ndoshta me shëndetin të prindërve të mi dhe mua më është dashur të dalë në skenë, po. Një ndër momentet e vështira ka qenë në mbaj mend kur bëra duetin me babain tim. Ishte në fillimin e një diagnostifikimi të një sëmundje që ne shpresuam deri në fund që ai do ta superonte. Edhe duket qartë, në fakt njerëzit ndoshta mendojnë se emocioni këndon babe bi, në fakt ishin një përzierje e madhe e shumë gjërave aty që përkuan në atë moment dhe prandaj edhe ndjeshmëria në atë prezantim është shumë e madhe. Jo se unë nuk arrit menaxhoj emocionet e mia, jo se nuk do emocionohesh as si do që ti ishte, absolutisht, sepse sigurisht që ishte një herë e parë që i mat në gjithë një skenë, e kishte më shumë emocion. Po nuk e di pse pata një njësi të çuditshme sikur mund të ishte hera parë dhe e fundit. Nuk e di, nuk ta shpjegoj dot, më përshkoj në mendjen time kishte kaq shumë gjëra edhe koka ime bluante shumë mendime në të njëjtën kohë edhe si duket e gjithë kjo ngarkesë emocionale edhe atyre ditëve, edhe atij momenti e bëri këtë pak më të vështirë dhe në fakt edhe sot e kësaj dite kam pak të vështirë ta shoh në YouTube apo kur e transmetojnë, kur dalë në për intervista e kam pak të vështirë dhe është e pashmangshme emocionimi im aty. Doja ta lidhja psikologjinë në rastet kur ju po thonit për babain që e keni përjetuar. Mendoni se psikologja luan një rol shumë të rëndësishëm jo vetëm tek pacienti i cili vuan këtë sëmundje, që shpeshherë është dhe fatale, por ndikon edhe tek njerëzit e familjes. Pra, duhet jetë e pranishme psikologja në këto rrethana? Unë mendoj që psikologu është kyç për familjen, sepse është familja ajo që subon dhe përjeton dhe duhet të di të trajtoj pastaj edhe njeriun që po vuan në një sëmundje. Në këtë rast, më është dashur ta bëj unë me familjen time. Ka gjithmonë në shtëpi një njeri që duhet marrë situatën në kontroll. Ne shpeshherë bisedojmë se jemi mikesha dhe ka momente që them nuk e di, njeriu gjen një forcë, momente të caktuara që nuk e shpjegon dot as vetë se si vjen, por ja që e gjen. Si duket Zoti, ashtu siç ndodh që të merr diçka shumë të dashur, të jep atë forcën për ta përballuar situatën. Për të mos e dramatizuar më shumë intervistën, mendoj që luan një rol shumë kyç. Edhe ne në fakt duhet ta fusim në kulturën tonë si një pjesë të pandashme psikologun, jo vetëm në shkolla dhe jo një psikolog për disa shkolla, se shpesh dëgjoj debate televizive, opinione të ndryshme, njerëzit nuk e njohin realisht rolin si psikologu ashtu dhe punonjësi social. Janë shumë të rëndësishëm, shumë. Sidomos në një shoqëri si e jona, ku problemet sociale realisht janë vetëm në rritje. Ju keni një mesazh të rëndësishëm në lidhje me shëndetin për t'i përcjellë shikuesve tan? Ne fatkeqësisht gjithë njerëzit, përfshirë dhe veten këtu, kur jemi mirë, nuk e kuptojmë asnjëherë dhe gjithkohë ankohemi. Uf kjo, uf ajo, po jo se s'më pëlqen. Pretendimet në jetë. Pretendimet, që është gjë normale, normalisht, të gjithë ne na vjen në mënyrë të natyrshme. Por kur ndodhesh përpara një vështirësie të madhe, përpara një situate që s'e ke menduar veten asnjëherë, kur humbet një njeri shumë të afërt dhe kupton që shëndeti është kryefjala e çdo gjëje, po nuk e pata atë, është
shumë e vështirë për të menaxhuar gjithë pjesën tjetër, sado pasurit kesh, sado të mira arritje, sepse është një pjesë që çfarëdo lloj gjëje të arrish në jetë nuk ta zëvendëson dot njeriu në shtrejt që ti humbë. Kështu që ajo që unë kam mësuar, sidomos sepse kam dëgjuar, kishte rastisur, ndoshta, po aq afër në familje nuk më kishte ndodhur të kisha një njeri që e humba si babain. Dhe aty kuptova që duhet jemi shumë të kujdesshëm, duhet të ushqehemi mirë, duhet të bëjmë sport, duhet të bëjmë ushtrime me mendjen tonë që jeta është kjo, duhet ta marrim ashtu siç vjen, pa e përjetuar me drama, me po pse s'u bë, po ta vuajmë dhe ta ngarkojmë shumë veten me këtë, sepse jeta është aq e shkurtër dhe po na, domethënë ikën aq shpejt dhe ndërkohë ti kthehesh dhe thua po unë sjetova, si më thënë, po si kaloi koha. Kështu që ajo që do doja të thoya njerëzve është shumë e vështirë t'ja për mendime, receta. Sigurisht, megjithatë çdo mesazh ka rëndësinë e vet. Por do i thoja njerëzve para të ushqen shëndetshëm, e dyta të bëjnë sport, ecin, kush nuk ka mundësi, të mjafton të ecit, dalit, ti ta gjej kohën sepse është shumë e rëndësishme edhe për mendjen mbi të gjitha. Dhe ta marr jetën ashtu siç vjen, duke vlerësuar çdo gjë të vogël që ndodh në jetën tonë, duke mos nënvlerësu asnjë gjë, se shpeshherë i kalojmë gjëra duke fantazuar, ndruar normal si është njerëzore. Rosela, ju falenderoj për eksperiencën që ndat me ne, për mesazhin që përcollët, por përpara se të ndahemi kam një pyetje, duke qenë se kjo rubrikë ka dhe surpriza. Vërtet. Unë kam dëshirë t'ju pyes nëse keni një mjeke për zemër të familjes tuaj që mendoni se meriton t'i bëm një surprizë duke i shprehur falenderimin dhe mirënjohjen për kontributin e saj profesionalisht dhe nga ana humane. E kam pak vështirë se thash, unë kam njësoj njerëzish që më kanë ndihmuar shumë në jetën time dhe sidomos në këto momente shumë të vështira, por sot kam dëshirë të falenderoj publikisht një mjeke jashtëzakonshme që kam fatin ta kem në atë qendrën spitalore afër lagjes time, që është zonja dhe doktoresha Anila Shahinaj, kardiologe. T'i them mirënjohje për punën, për përkushtimin ndaj njerëzve dhe që na jep shpresë që në këtë vend ka akoma njerëz të jashtëzakonshëm dhe që i duan njerëzit. Gjithashtu i falenderoj gjithë mjekët në fakt. Para se ta realizojmë surprizën, t'i falenderoj gjithë mjekët që më kanë ndihmuar, më kanë mbështetur, jam gjendur gjithmonë kur unë kam pasur nevojë në qendrat spitalore që ne kemi, sepse më vërtet që ka akoma njerëz të jashtëzakonshëm që e bëjnë punën e tyre me zemër dhe me përkushtim. Je gati të bëjmë surprizën? Do ikim së bashku? Do ikim së bashku, patjetër. Përpara se të shkojmë në surprizën që do t'i bëjmë së bashku me Roselën, unë dua të falenderoj Delta Pharmën që sponsorizon këtë emision, kompania farmaceutike lider në tregun farmaceutik shqiptar. Faleminderit nga zemra. Ikim? Ne jemi në qendrën shëndetësore numër 1 këtu në Tiranë. Kemi ardhur së bashku me Roselën për të realizuar një surprizë të vogël dhe për të shprehur të gjithë mirënjohjen doktoreshës kardiologe të njohur Anila Shahinaj. Sigurisht do t'jetë një moment surprizë për doktoreshën, do t'jemi pas pak lart për t'i trokitur në derë. Ka shumë njerëz në radhë, por i kemi kërkuar leje vetëm 5 minuta ta realizojmë këtë surprizë. Kemi ardhur direkt nga intervista, nga ajo çfarë ju thatë konkretisht dhe për personin që ju keni zgjedhur sot për të falenderuar, që është doktoresh Anila. Është një mjeke që është shembull, me thënë të drejtën, është fat për ato që e njohin dhe është bekim për mua sepse më ka qëndruar shumë afër momentet vështira kur nëna ime kishte nevojë për ndihmë dhe absolutisht ajo ka qenë aty në çdo moment me telefonata, me prezencën e saj dhe sigurisht edhe me mjekimin ndaj mamit. Prandaj dhe ne jemi sot këtu. Unë do trokas në derën e doktoresh Anila Shahinaj. Ajo për momentin po realizon një vizitë. Sigurisht nuk di asgjë, thjesht i kam bërë një telefonat që do të vi për një vizitë.
Ecim së bashku. Shëndetje. Ju kërkoj ndjes. Doktoresh, si jeni? Kjo është një surprizë në emisionin Diagnozë, i cili tashmë është në Ora News, është rubrika Impact Shëndet. Në intervistën që ne kemi realizuar me Roselën, të ka zgjedhur ty për të falenderuar për profesionalizmin, për gjithçka ju keni dhënë kundrejt Roselës dhe çdo pacientit tuaj. Unë kam ngelur thjesht pa fjalë. Të du fort dhe do doja që të kishte më shumë mjek si ti, jo vetëm për profesionalizmin, absolutisht që e meriton, sepse je një mjeke që jo vetëm me zonja për profesionin, por me një zemër shumë të madhe. Dhe je shembull dhe adhurim për çdo njeri që ka shanse të të njohë ty. Unë ju falenderoj që ju i jeni përmbajtur betimit të Hipokratit. Kjo është shumë e rëndësishme. Unë do doja të thoja shumë fjalë të momente, e thënë nga vajza si ju mua më shijon jashtëzakonisht shumë, ndihem jo e surprizuar, po ndihem sikur se di nëse e meritoj deri në këtë nivel. E meriton. E meriton dhe unë jam këtu për të thënë që jam shumë mirënjohëse. Unë, familja ime, edhe çdo njeri që ka pas zërin e të gjithë pacientëve, po. Shpresoj ta meritoj. Shpresoj ta meritoj. Çdo ditë të lufte kam me veten, sepse ngarkesa jonë ndoshta nuk na bën të jemi ato që duam të jemi, po unë nuk e di, shpresoj ta meritoj. Absolutisht, e unë jam shumë e lumtur që të njoh edhe që je pjesë e familjes time. Faleminderit nga zemra. Faleminderit edhe një herë. Doktoresha, faleminderit edhe një herë. Mos marrim më shumë kohë. Rosela. Të du fart.